Si e ke ndjekur gjithë këtë të kampionatë dhe kombëtarën veçanti? Se ju avokatët keni dhe ju rrethet tuaja, shoqërinë tuaj? Jo, këtë kësa rade kemi qenë të zhveshur nga të fushat tona. Unë jam dhe i pasionuar shumë e futbolin, kështu që me kombëtarën ishe shumë i fokusuar. Edhe me ato polemikat që u krijuan për Silvinho dhe për lojtarët. Nuk duhet i vë shumë faj Silvinhos, nuk jam me atë grupin që e atakon. Edhe për arsyen se u bën shumë lëvizje në fund. Ai është trajner i ri vetë, është figurë e mirë, futbolist me karrierë të mirë. Po si trajner është i ri. Kështu që unë i fusë të dyja si ekipin, si Silvinhon, ekip elemente shumë të mira të dyja, po që pa eksperiencë. Dhe kjo ka qenë dhe defekti që ai bërë atë lëvizjen e atyre lojtarëve surprizë në fund, dhe ajo krijoi atë amullin edhe përjashtimin e disa lojtarëve, hatërmbetje, diçka prishje grupi. Them që ky grup është i mirë edhe do të japi frutet në qoftë se edhe ai do vi. Je pro firmës së Silvinhos? Unë jam personalisht pro. E shikoj si figurë simpatike, figurë që e ka mbledhur grupin, është bërë atraktiv nga të gjitha krahët.